Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri i Drejtësisë i Maqedonisë së Veriut Krenar Logaj cilson si kontradiktore vendimet e Këshillit të Prokurorëve Këshilli Gjyqësor lidhur me procedurat për prokuroren Lenqe Ristoska dhe ish-kryetaren në Këshillin Gjyqësor Vesna Dameva. Loga thotë se me shqetësim të madh po ndiqen zhvillimet dhe se situata e tillë nuk do të kontribuojë për rritjen e besimit në sistemin gjyqësor. Ministri i Drejtësisë tha se përmes dy letrave të ndara ka kërkuar nga Këshilli Gjyqësor të ndërmarr masa për të kalim të afateve. Për fat të keq nuk është ndërmarr asgjë nga ana e tyre. Dhe mbërritëm në një situatë në cilën jo vetëm nga opinioni, por edhe nga bashkësia ndërkombëtare të kemi reagime të fuqishme, deklaroi Krenar Loga. Këshilli Gjyqësor në Maqedoninë e Veriut ndoron tre kryetar për 5 muaj. Dytë parat, Pavlina Cervenkovska dhe Vesna Dameva, u larguan nga detyra me akuza nga më të ndryshmet, edhe nga ndikimet politike e biznesore, deri te akuzat ndaj kolegëve se kanë shndërruar këtë institucion në anarki dhe vend që ushqen gjykatës e korruptuar. Së fundmi në krye të Këshillit Gjyqësorës Shashko Gjorgjev. Rajoni. I dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak takon diplomaten zvicerane Livia Leu e diskuton zhvillimet në rajon. Mbi dialogun Kosovë-Serbi, Lajçak tha se drafti paraqitur nga ekipi menaxhues është piknisje rëndësishme për diskutimet e ardhshme. Sipas i presidenti Vučić dhe kryeministri Kurti u takuan në Bruksel për të diskutuar një çështje vendimtare të personave të zhdukur dhe të dy udhëheqësit rënë dakord të punojnë së bashku për të sqaruar vendodhjen e tyre. Ai përmendi edhe faktin se palët kanë bërë një hap të rëndësishëm dhe simbolik drejt themelimit të asociacionit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Organizata ndërkombëtare e Kombeve të Bashkuara për Ushqim dhe Pujësi raporton një rritje globale të çmimeve të ushqimeve në muajin prill me rreth 20%. Sipas raportit të kësaj organizate, shtrëngtimi më drastik i ushqimit është vërejtur tek mishi, orizi dhe sheqeri. Por kjo organizat apelon për kujdes në periudhën e vijim, sepse masat e zbutura dhe frenimi i inflacionit mund të shkaktojnë rritje të kërkesës dhe gjithë kjo mund të rrisë sërish çmimet. Rritja e çmimeve të orizit është qeshzakonisht shqetësuese dhe është thelbësore të rinovohet nisma e detit të zi për të shmangur çdo rritje të mëtejshme të grurit dhe misrit, thon nga organizata ndërkombëtare Kombeve të Bashkuara për ushqim dhe bujqësi. Hapet edhe tregu i ri publik i Farkës në Shqipëri. Ministra e Bujqësisë Frida Krivca tha se kjo do të ndihmojë për të pasur çmime më të lira për konsumatorin. Nëse deri më sot këto ushqime dhe këto prodhime operoheshin në kushtet faktike të një monopoli, tashmë zgjidhen nga kjo zgjedhje dhe kanë mundësin që të tregtohen me çmime shumë më konkuruese. Tregu Agropark Tirana pritet të sjellë fitime më të larta të fermerve, fal çmimeve më të ulta të qiradhënjes dhe mos tarifimit të çdo produkti që qarkullon në treg. Tashmë kjo vepër, ju e shihni, është me standarde të larta të sigurisë ushqimore, vendese, por të përputhura dhe me standardet e Bashkimit Evropian, sepse ushqimet këtu tregtohen në sipërfaqe të cilat kanë brenda pika frigoriferike, kanë dhoma frigoriferike të cilat do t'i ruajnë produktet ushqimore me këto standarde që përmend. Kryeministri Edi Rama ka publikuar pamjet nga tregu i ri agroushqimor në Farg. Agropark Tirana i ndërtuar posaçërisht për fermerët, të cilët mund të shesin produktet e tyre me zero taksa, ndërsa konsumatorët do t'i blejnë më lirë prodhimet bio, të kontrolluara dhe të certifikuara sipas standardeve europiane. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.